Hej, përshëndetje miqë dhe mirë se erdhën në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme, unë dua të ndaj me ju një video që më ka shokuar, një video që më ka mbërritur në adresën time në TikTok në mesazh. Teksa e klikova dhe hapa, pash një grua që dhunohesh nga një burr. Jeni duke parë video dhe gjithë ngjarja zhvillohet në një supermarket ku një burr ndodhet pranë një frigoriferi, është duke marrë një bidon me ujë dhe për pak sekonda i afrohet një grua e cila i bën një gest që është provokim, çfarë është nuk di ta them, por pas këtij gesti burri me bidonin e ujit e godet dhunshëm në kokë dhe hyn personat e tjerë të cilët e ndajnë këtë sherr. Menjëherë këtij mesazhi që më erdhi, kërkova të më dërgonte një numër telefoni për të më shpjeguar kush është kjo grua që është dhunuar dhe kush është burri që e dhunon. Dhe ishte zonja në fjalë. Nga ana tjetër e receptorit më përgjigj teftarista, më tha unë jam teftarista, që kam emigruar, kam larguar nga Shqipëria prej vitesh, dhe jetoj në Gjermani, dhe personi që më godet në Divjak, në një supermarket të Divjakës është zhvilluar kjo ngjarje e rëndë, është burri i motrës. Dhe dashurmishin familjarista, pas vdekjes së prindërve, motrat janë në konflikt për ndarjen e pasurisë, për ndarjen e pronave, dhe këto konflikte kanë degeneruar sa të marrin pjesë edhe burrat e tyre në konflikt dhe të degenerojnë në dhunë. Unë dua ta ftoj në këtë momente, në këtë live-in tim teftaristën për të na shpjeguar të gjithë situatën dhe dua ta pranoj teftën. Tefta, përshëndetje. Ciao, deta të përshëndes. Atyre, më ke telefonuar dhe dua të më tërgosh problemin që ke. Në 2019-ën që kemi ardhur me pushime, unë jetoj 18 vjet në Gjermani me një Po? shtetas gjerman. Burri është gjerman, kam edhe një motër këtu që ka ardhur më përpara se unë, edhe ajo 22 vjet, edhe ajo me burr gjerman. Kemi ardhur me pushime në Divjak. Jemi nisur me, nuk e mbajmë datën tamam, 28 apo 29, po kemi arritur një ditë me vonesë nga puna e aeroplanëve. Po. Edhe valixhet na kanë humbur për momentin që kemi vajtur në market. Unë skam, jemi ulur në pizzeri. Nuk e di, edhe shqipe kam pak problema, ba do mundohem të gjej fjalë. Valixhet na humben, nuk na erdhen me njëherë, kemi mbritur me një taksi në Divjak. Kemi shkuar te shtëpia vllajt, kemi lënë çantat e krahut, kemi bërë një kartë shqiptare që të flisnim në telefon me numër shqiptar. Kemi porositur pizza, ka qenë vetëm gjysmore që kishim arritur. Jemi ulur në pizzeri, tanim bukë se ishim të urritur, edhe kur e kam se mburrit edhe tre cigare i kam, shkon market, se burri dit i blej cigaret edhe flet pak shqip. Më I dëgjoj, kam thënë me më shpjego që ta kuptoj qartë, me kë e ke konfliktin? atë, më falë, kolovarin apo bashkëtus, apo si thonë më mirë shqip? Kunatin? Ja, nuk është kunati, nuk e di, ai bashkëton me atë motrën, edhe Pa ai ish më ka buri rrallë në motrës, market. bashkëtusi motrës. Po, bashkëtusi, shqip apo bashkëtusi i motrës, ja. Edhe me motrën e madhe, ja, apo që më ka rrallë, ka qenë bashkëtusi. Por çka ka ndodhur mes teje dhe motrës tënde? Ne dhe jemi në ndarje pasurie që në 2014-ën për toka, unë nuk kam shumë tokë dhe nuk kërkoj asë një gjë se tokën, se marim do të me vete, toka do në marine, a baburi jem vetëm e mori inisiativën për të ndihmuar nga ana financiare, se të tjerët, motra dhe vlezit, nuk ishin nga Po. ana financiare flas. Edhe e bëm me që të vendosim të ndajmë tokat që prindrit i kanë lënë, pa i ndarë, të ndirit se kanë ndruar jetë dhe nga ana financiare ndihmon burri im. Punon, thash, shtetas gjerman, punon këtu edhe paguan edhe tatimet në Shqipëri edhe gjyqet, është shtëpia e prindërve edhe tokat që i kanë lënë Por prindrit. si nisi Neve konflikti si me më... motrën edhe me bashkëtusin e saj? Në 2014-ën, kur kemi ardhur në Shqipëri që jemi ullur të bisedë, a i bashkëtusi më falë, unë do njëre nga troj me, më falë të lutem, nga troj me kolovarë, aba është bashkëtusi, a kupton? Nuk është kolovarë, nuk është e mirë. Po, e qartë, bashkëtusi e Ja. korrekt me këtë fjalë, Ja, po? duhet të mundohem ta bëj bashkëtusi gjithmonë në fjalën, se ajo tjetra nuk është në mirë.
Me atë nuk kemi pasur ndonjë gjë. Në 2014-ën kur kemi ulur që jemi biseduar për të filluar të ndar pronat pasurit, të cilat ne jemi tre motra, dy vëllezër. Po. Un kam vetëm 400 metër, nuk dua ta di se thash nuk marr tokë në vetë, toka do marri mua. E bëm bisedën që t'i ndanim në mënyrë me dashuri, me qetësi, mirë, por kjo motra e madhe, kjora e monda, nuk, edhe sot që jemi 10 vjet në gjyq, nuk bie dakord. Ajo jemi në përgjyqje, ajo thot që i takojnë të tëra asaj. Kurse ky bashkëtuesi në 2014-ën e kemi takuar, unë edhe bashkëshorti im kam pas denusën e djalit me vete, ka qenë edhe djali i vllajit aty në Divjak ku te shtëpia tjetër që motra ka bërë te tokat ku jemi të tërë bashkëpronar. Edhe biseduam këtë punë si ti ndanim, edhe i tham, mbaje gjithë katër dy lëm këtu ku ke bërë shtëpinë, se ka bërë dhe një shtëpi tjetër zonja, motra e madhe, edhe shtëpinë ta ndërtojmë edhe ne, dhe burri im është murator, me Andonin të ndihmon, e bën, i mbarojmë si thon, më kupton ti besoj apo jo? I qartë. E mbarojmë. Ja, edhe mbesi me dashuri, me lumturi me njëri tjetrin. Aba, ajo nuk pranoj, në asnjë mënyrë, vetëm filloj unë në vrikose dhe jo, i drejtoj unë i gjukatës. Pra, për plasin e parti e pate me vetë motrën të dhe të madhe, motra nuk pranoj? Ja, me motrën e, ja, kënë gënë, me motrën e madhe, me këtë Raimondën, edhe kur ajo e kemi lutur 10 herë, kemi thirrur dhe njerëz të paretisit më të mëdhenj, ose si thonë në krye plakun, një ndjeri i farepisit tonë shumë i ka punuar në lushnje me detyre dhe e ka thiru, i ka thënë monda, ju lutem, mos shkoni në përgjyqje, po i ndani këshu, si thot Luciano, burri im, apo jo? Po? Jo, në detyrojnë në përgjyqje, gjyqje t'i di edhe vetë, më e zemër si është Teta, Shqipria. Ti më ke nisur një video, ja. Që po e shikojmë dhe në këto momente. Je ti aty që dhunohesh nga kunati? Ja, po. Çfarë ka ndodhur në këtë supermarket? S'është e rëndë kjo video? Unë kam hyrë për të... Ne dhe kemi dashur vetëm cigare. Për mua unë fale pindo një cigaren. Aba, se po valigjet të humbën, a unë i marrë me vetë cigaret nga Gjermania. Aba valigjet të humbën, a erdhën mës 4 ditve në Qerm, kemi dali, kemi marrë, edhe s'kisha cigare. Unë, motra dhe burri motrës, kemi qenë pizzeri dhe burrim. Po? Ullur, për porosit pizza, të hanim pizza. I them burrit, i them të lutem, shko në gjermanisht, bëble dy paqeta cigare. Po? Edhe burrim sot, qfar cigare shdo? Edhe unë i them, që far duesh? Hajde, sot më mirë, shkojmë të dy dhe më kapi prej dore, unë gritëm, a pizza të kishim porositur. Edhe shumë pak metër është nga pizzeria deri te dyqani. Hym në market, nuk e kam ditur që ndodhet filani aty. Ta kisha ditur, Odeta, nuk kam nevojë, se nuk vim për të bërë sherrë, vim një herë në vit me zi, presim pushimet, që të kënaqemi në Shqipëri dhe burimi. Teta, ti hy në supermarket dhe përballesh me atë ku ai është po merr diçka te frigoriferi. Te frigoriferi. Po. Aty unë kur nuk e di mendimet, a ku kam qenë me kokën, si i thonë, unë a kam dashur të mbyllur derën që të hapja më shumë vend për të kaluar, a kur e kam parë, e kam përshëndetur. Sepse aty në video ti jemi pak edhe transparent, aty në video duke si kur ti e provokon pak me atë këmbën, tënde. Nein, vetëm kur më sa më falë shprejnë ku... Aty unë e kam përshëndetur, në qofë se unë i kam thënë edhe gjukatës. Në qofë unë e para, nuk kam pas arsye se kam provokur kur, s'kam pas asë një gjë me atë. Se të provokoja në dyqan, kur e di ku janë kamera dhe pra, të gjëra. Ti po deklaron që ai të ka ofenduar dhe më pas t'i ke reaguar me këmbën për ta goditur. Me përshëndeta e dashur Odeta, kur e pash, po? O, thash, Andon, thash, o, që kemi Andon, që kemi ndonja Andon, edhe ai me fjallën e tia, më para qitë me njerë duke më thënë edhe bërtiti e ngriti zërin dhe thoshte që ke mu i ku dhe aty e ka thënë 3-4 herë dhe ngriti zërin aty unë i kam thënë pasaj kujti thua ku dhe i kam thënë sket turp edhe i kam rënë me kem po dhe më pas a i ka goditur me një bidon uj kjo shumë e rënd a i më ka goditur shumë keq sa unë edhe sot të ma vesh dorën këtu te koka ka ngelur si një kokër e vogël edhe në
psikologja nuk kam fjetur gjumë mirë dhe psikologi jam në kujdesin e psikologve në Gjermani, se nuk e harroj dot këtë edhe unë vetëm. Edhe që u bë kjo, hapëm gjyqë, unë vajta në policin diljak. Lefta, aty në supermarketi hynë edhe njerës të tjerë që ju ndajnë, kush janë ata njerës? A i madhi që kam bërtitur unë dhe kam sen shatë, i kam sen në Gjermanisht, i kam sen burit shatës, er shlek të mish, a i për mre mua. Ka ardhur buri dhe e ka... A i është buriot, a i që ndrynë aty është buriot. Ja, po është burim. Por qëfar ndodhi më pas, qëfar ndodhi më pas në supermarket? Qëfar ndodhi, më të rgonë gjarjen? Pasaj a i, unë nuk më bajmë në të gjitha. Unë, buri ka ardhur e ka larguar, si kur e shikoj dhe unë video, se mua më karën të fikë të kësesta të policia rrugore, më karën të fikë të deri të policia rrugore kam bajtur. Edhe i kam sen ndihmë, ata më kanë pyetur, më kanë njohur, më kanë thënë tefta, çake. I kam sen më karraura i kolo, më falë, më karraura i bashkjetu si i motrës. Mandës. Edhe ata e kam parë që nuk jam mirë, motra ka ngjerë në pizzeri me burrin e saj, pa e ditur që pëndodhë. Burri im i shkreti nuk i ditë gjitha gjuhën shqipa ka parë, dhe se i thash dhe në gjermanisht që më ndimoni, se po më, unë po bëhem shumë keqë. Po? E, policia rrugore më kanë futur të makina dhe më kanë thënë tefta që thohu, kur kam rënë në poshtë më kanë futur mbrapa të makina e policisë dhe më kanë shtrirë, deri këtë moment e mbaj mend. Pastaj kam dëgjuar atë ambulancën, sirena, si i thonë. E qartë, autoambulanca, po? Autoambulanca ka ardhur edhe unë doja t'i hapsha sytë, unë doja të shpresha diçka, apo nuk mundesha. Më vinë të keqë dhe burim nuk din të si të shprehesh me se mua më karën të fikt. Tefta, ti e denoncove, u arrestua bashketu si motrës për dhunën? Nëj, se nuk u arrestua? Atë për atë të sira se je shpresa e shqiptarve, je zemra e shqiptarve. Edhe bravo të qoftë për atë nem që të ka dhurur dhe atë baba, që bën mirë për të tërë shqiptarët, tash i shpresa e tërë shqiptarëve. E dashur tefta, përqëndrojmë në historia, të falenderoj sinqerisht për besimin. Tani të lutem, në momentin që ndodhi kjo ngjarje kaq e rëndë në supermarket, që kunati të dhunon dhe janë pamje shumë të rënda, ai me atë bidonin e ujit vazhdon të dhunoj dhe vin njerëz të tjerë të ndajnë. Ti me motrën tënde fole, ja tregove çfarë kishte bërë burri i saj ndaj teje? Unë kam qenë në spital. Nuk di gjë kur jam më vonë, nga... kur ti u përmënde dhe u bëre mirë me shëndetin, fole me motrën? Jo, ajo, në asnjë mënyrë asaj si afrohet do të afër, ajo është shumë keq, në mendoj unë, nuk neve vajtëm polici kur kam dalë nga spitali natë në ora 12:06 apo 1 natës, nuk po. E kam pas oksigen, kam qenë gjendje të rëndë dhe asëm ka ardhur policia kur më kanë qurë në spital, nuk mbaj mend të me, mbaj mend një doktor, ose infermiri divjakës që më binte me sirenën e mbaj mend. Sirenën e kam dëgjuar, apo nuk hapësha do të sytë që të reagoja. Dhe aji infermiri divjakës më binte me plaman fytyre dhe më thoshte, neta, unë jam hapi sytë, apa. A i më thoshte gabim e emrin e motrës tjetër, se ne vendjajmë me këtë motrën që kam Gjermani shumë. Edhe doja t'i thosha që nuk jam neta, jam tefta, aba nuk flisja dot, pastaj kemi vajtur në spital, nuk e di gjë. Por në momentin e dashur, në momentin që u qetësove dhe dole nga spitali dhe vajte denoncove në polici dhe ti po më tregon që policia nuk e ka arrestuar, ti me motrën tënde nuk komunikove dot asnjëherë? Jo. Neve, kur kam dalë nga spitali me zia ka marrë asaj doktoreshës atë letrën, po? Kur jam nardhë në vete, kam kërkur kontakt me policinë, se këtu në Gjermani është këshu, edhe po rëzohesh nga bicikleta, po? Edhe motor, aba, edhe policia vjen me njëre shikon gjendjen se çfarë ka ndodhur, a kupton? Tefta, në spital, e kuptoj, por si ka mundësi? Pse ke pasur kaq raporte të ftohta me motrën tënde? I kemi zemraqen 2014-ën vetëm për punën e pronave. Vetëm për pronat. Por në momentin që ndodhi kjo ngjarje e rëndë, familjarë të tjerë, motra të tjera nuk ndryhyn për të folur me motrën e madhe që ç'është kjo histori që burri jot dhunon motrën?
Neve nuk i shkojmë do të shpia, se neve po të shkojmë të shpia, ajo në kapër neve policia, neve kur neve s'kemi guzur të njim edhe në shpinë e prinderve, më përpara se ajo bënde denancime në palcë e policia, në policia dhe policia në ka marrë neve gjithmonë. Edhe për atë, kur ka dalë unë natën, vlaj ka qënë punë, ka qënë rojë natë, po? Vlajnë, si e ka marrësh nuk mbaj mëndë, ndoshta me telefon, unë në orën 12 e gjysë, apo një natën jam quar nga kam pas atë, edhe shumë këtu, po. Nuk e di. Pasë kam kërkur pas të e policin, burin e kishtë zëngjumin koridor, nuk, ajo doktoresha nuk donë të policin dhe nuk donë të kvip të letrën për qëfar arsye jam unë në spital, se mua duhet edhe për në Gjermania, po jo, unë jetoj këtu. Për të bërë denoncimin. Edhe, por jo, e kuptoj, por më falë që ndërpres, por vllai, motrat e tjera nuk folën dot me motrën e madhe, pra askush nuk flet me të. Neve me të nuk flasim dot, sa ajo që na ka bërë moj Odeta, moj zemër të dishën, neve ne kemi frik, a kupton, ajo vllain tim që është në Divjak që punon si roje, ka punuar roje natën, tani punon te ujësia, ka hequr armët e gjuetis, duke bërë kallëzime të rrena. Sa herë jemi përplasur ne në për polici, moj e zemra ime. Pra asë një familjar nuk ka kontakt me motrën tënde. Ajo nuk flet me asë një familjar. Jo, asë si quhet motra? Si quhet motra dhe kunati, që nuk keni kontakte? Raimonda Arista. Raimonda Arista, ndërsa bashkëshorti saj që të dhunoj? Andon Sotiri. Andon Sotiri. Pra, asni familjar nuk ka kontakte me motrën e madhe, me Raimondën dhe gjithçka ka ardhur për shkak të pasurisë, thojti, për ndarjen e pasurisë. Ja, vetëm për tokat. Vetë ti dëgjosh, unë kam një telefon shumë incizime që dhe i kam dëgjuar në brëm natën. Me faktet i jap, ajo shkon polici, ka vajtur bënde denancime të rrenshme dhe policia më kanë marrë mua edhe motrën tjetër, që është këtu në Gjermani, Antoneta, aba tani është në punë, në orën 18 e lënë punën. E qartë. Gjithmonë në për policira. Deri sa unë kam gjetur marrëdhëniet e atij bashkëtuesit edhe të motrës madhe ku kanë në drejtorinë e përgjithshme në Tiranë, ja, nuk marrim emra, edhe në 2022-shin, i kam thënë burit, i jemi drejtuar së pari ambasadës Gjermane, edhe kur ndodhi kjo gjëja që urra, ha? Se ai kolo, më falë, bashkëtuesi, më falë, Odeta. Bashkëtuesi motrës. Bashkëtuesi i motrës, ka bërë, ne kemi bërë kallëzimin ton, që unë jam e rrahur, ai ka bërë kallëzim kundër meje dhe burit tim që e kam rrahur unë, do shta i lexove edhe në letra. Që kanë ushtruar dhunë. Tani, pasurin ju e keni ndarë, apo akoma nuk keni bërë asgjë për ndarjen e pasurisë? Jo, zemra ime, jemi në gjyq. Gjithë pasurin e prindërve në Divjak e ka marrë motra? Jo, ajo se ka marrë. Neve jemi në gjyq për tokat, gjykata i ka ndarë me ligjin 7501. Ashtu, si kur i kërkoj motra e madhe, themun, mostra, ja. Edhe i kam, ajo i dëmë të ashtu, se ne i thamë më mbaje këtë, ne i dhamë një ofertë shumë të mirë. Po. E dashura motra nuk i donte, edhe më vjen keq që e humbi këtë shansë, se nuk e gjenë me. Edhe tha, ajo në ndërgoj në gjyqë, që hapë një gjyqë, si ti ndaj gjyqi me ligjin i dua, sa me ligjin 7501, jemi drejtuar gjukatës, gjukata i ka ndarë shumë mirë, respekt për ata gjyqtarë që... Por ju kontaktet me motrën nuk do t'i litni më asë njëherë? Zemra, tokat janë ndarë në lushnje, ne i hoqëm nga emrat e prindër dhe i vëmë në emrat tonë, bëm që sa to letra e tjera, tani, neve fituam në lushnje, fituam... Edhe në Vlorësi, thonë, Odeta më falë. Po, në gjukatën e apelit në Vlorë, po. Ja, shkalla para, po shkalla dytë. Shkalla e dytë është të Vlora, po. Ja. Neve kemi fituar, tash gjukata bravo i qoftë, ava Monda, kjo motra e madhera i Monda, Monda i themi neve shkurt i thoshim, e ka hedhur në apel. E, ka apeluar në Vlorë. Ja. Në Vlorë, bravo. Apo Vlora ka ardhur në Tiranë. E dashur Tefta, gjukata do vendosi dhe gjukata është ajo që vendos drejtsinë. Nëse ju se keni gjetur gjuhën e përbashkët si gjithë fëmijët brenda një familje, është gjukata ajo që vendos dhe do ndahet prona. Por konflikti që ju keni me motrën dhe me burrin e motrës, ju nuk do ta falni asnjëherë. Ju do vazhdoni me fjalë seancat gjyqësore, sepse keni denoncuar për dhunë.
kam denancuar, aba në qofë se i ke parë letrat me vëmendje që gjyqin tim e ka mbyllur, a kupton? Është mbyllur. Ja, ajo Fatmira Selimi, unë kemi pasur avokat, po. Edhe ky bashkëtuesi ka ardhur ka bërë denancim, neve dhe jemi parë në prokurori, derisa unë e kam pasur gjungën këtu dhe falemderit shumë ati prokurorit që më dërgoj të mjeku ligjor, që të më shikon të e plakën, se thoshte sa më shumë talem, se ai mjeku ligjor Anton Samargji unë lushnje, kishte një të ndjerë, që kishte ndruar jetë dhe donte t'i bënte autopsin për e kërkon shtetja. Ja. E qartë. Aba, prokurori e luti se policia divjakës nga ka marrë zemra neve denancim. Por ju ja vut në dispozicion policisë këtë video që po shikojmë? Në asnjë mënyrë ata s'na kanë dalë nga spitali o dhe ta zemra. I të regon edhe letra brenda, kam bajtur me burin edhe kemi ardhur në kem, nuk e disa ka qenë ora, 12 e gjysë apo një natës. Në qendër të divjakës, më ka pritur motra që është këtu në Gjermani, Antoneta me burin e saj. Po ju numër telefonit të motrës së madhe dhe të kunatit, bashkëtuesit të saj që u dhunoi, keni? U kam të ati, në asnjë mënyrë të ati nuk kam pasur dhe nuk kam me përpara po të motrës? Po të motrës? Motrës ja, ja, të motrës e kam. Sepse duaj që të ma japësh atë numër, që unë ja, kam shumë edhe unë kam shumë dëshirë. Që të flasë dhe unë me motrën tuaj. Ja. Odeta, që më ka thënë më i zemra parmrem, jo në parmrem, po më falë. A ke kohën të lutem, se e kam kohën, po, jo, e kam kohën, më të rego. Në datën 29, unë e pash mamin tonë, ndër mua më ka vdekur babi në 98-ën. Në ka ndruar baba jetë dhe në 2200 mamaja. Unë kur vi me burin, shkoj gjithë mund të varezat, për atë vinë Shqipëri që të kaloj të rejavë pushime edhe, shkoj dhe të prindri t'i ve një lullë dhe t'i derdhë ca pi kaloti. Më doli mamaja në ndër, ka qënë data 29 natën. Ndoshta nga që se pola dhe me vlaj në Itali, se vlaj vogël nuk i hodhi do një dorë dhe, se ishte pa letra dhe nuk vinte dot kur vdiq mamaja. E qartë. Edhe në tha vlaj vogël, o tefta tha e shikoj sa maman tha gjithmonë në ndër, edhe më një tregon të ndër atë zoni, sa shtë keqen motra ndize një qeri të dritarja, i thuj nuses. Nuse me blajt vogël, i sa shtandezi një qëri dhe blen do një biskot, do një gjë rush, apo qa duesh, je pjen do një grua plak. Po. Për shpirtin dhe thuj për shpirtin e mamit. Pastaj natër, më doli mua mama aja nëndër dhe më thoshte mua tefta të keqen mama. I thuj më ndës thoshte të biti e që këto vazot. Edhe, më falon dhe ta. Jo, të mirë kuptoj, të mirë kuptoj. Janë momentet vështira ku kujton prindër që i ke umbur nga kjo jetë. E qartë. Të edhe mësa mami, e shikoj dhe unë gjithmonë, mësa. Dhe ti e që tha këto vazot, ndoshta janë ato vazot e qërive, aty janë dy, falët e ta, ndër, janë dy këshu kutia, Alla Marine, si i thonë kutia që kanë njëllur me rërë, që i ndezim qërinte dhe, ndoshta mama e stime ato si përqenin me, apo ashtu tem që thoshte i thuj mondë, thoshte Ledvinje, ti e që thoshte këto dy kutit. I more mondë në telefon? Pra të unë e mora motën në telefon, vetëm ti qoja këtë fjallën e mamit, ti a ipja këtë mesaj që... Dhe qëfar të tha motra? Nuk më dhe rastin, vetëm të pak të në 5 minuta dhe kam lutur, i thoshat keqë në mundë, i thoshat lutem. Më dëgjohën, në qofë se ke dashur mamin dhe babin, më dëgjohën e të 5 minuta. Më falën dhe ta, ta marrë një pikuja shpirtë. Po, po, qëtësoj, qëtësoj. Po, duhet pi uj pa tjetër se më blokon në ty në pyrë. Të besoj, qëfar të tha motra kur e more në telefon? Katastrofa. Nuk më priti të mbja ipsha atë amanetin e mamas. Është një gjë kur prindrit kanë ikur nga kjo jetë dhe ndoshta nuk janë rehatuar, themi neve. Edhe i dërgojnë fëmijëve një mesazh që të bëhet se ajo nuk i shkon edhe te varrezat ndonjëherë, se që kur ka marrë këtë bashkëtuesin edhe uroi deri në vdekje pata të ta ketë bashkëtuesin, s'ka asnjë gjë kundër jetës dhe dëshirës që ka bën personi, aba
Qam ka thënë më Jodeta, më shpirti jem, më shpirt, vetëm t'i lutëm shtetit që t'a dëgjojnë dhe duke pa tjetër t'a hapin këtë bisetë një marsit, se unë kam 3 vjetë që me të s'kam kontaktuar me tjerti, jo se jo. Unë, gjithmonë jam munduar, thosha, hëse motra me madhe, hëse ndoshta do biulet, hëse ndoshta, se në vjene dhe zorë që të po plakemi, mosha vënd vetën, pse të vdesim zëmruar për toka apo për qa? Tokat si marim do të me vete. Tokat po qëfar të tha? Qëfar të tha? Ti e filloj bisede nuk e mbaj mend, vetëm e mbaj mend që se më bombardoj. Më bombardoj, thash, kjo duhet të nëzirë nga shteti, unë doja kërkoj dhe prokuroris kur të vish, alla nuk fshien, besoj. Po qëfar kujton? Qëfar kujton? Të ofendoj, dhe më thënë, qëfar të tha? Ofendoj shumë keq edhe më tha këte. Ti mu i thoshte ke ardhur me çantën plot me lekë dhe i ke prur lekë. S'ma e mënta gjyqtarve, a kujtë e thotë, unë Odeta nuk përdor nga këto gjëra dhe... Pra motra ti tha këto fjalë? Po, po, aba merenda, që më ka thënë mua, a i e bashkëtu si ka dy vajza. Po. Se ku i ka, se ku nuk i ka, se me qin i ka, se si i ka, mua nuk më intereson, zemra. Unë nuk më interesojnë. Si në basë që themi, thashe themeve, po. Ose fjalve, personi është i pandar nga gruja, e ka grua në zonjë, është grua shumë e mirë, thonë e kam Tiran, ka dy vajza, si e kanë emrin, nuk e di, as nuk jam interesuar që ta di, se thash nuk kam unë lidhje. Por çfarë do me thënë që motra jote bashkjeton me këtë personi që është i martuar, ka një martesë tjetër? Ajo, e din ata, mua nuk më intereson, ajo në qofë se e pranon që ka dhe grua tjetër e vjen punë të saj, unë jeta është private, Odeta. Pa tjetër, pa tjetër që është private. Ajo që mua më vjen keqë është që ti ke prishur marrëdhëniet me motrën, sido që tjeta është motra jote. I ke prishur marrëdhëniet vetëm për disa prona, që nuk keni rënë dakord si t'indani. Keni prishur në zemra, mua më vjen keqë, mos më keqë kuptot të faktën ti. Jo, e kuptoj, marrëdhëni që tashmë ti me motrën nuk e, ju nuk flisni me njëra tjetrën. Asim, që na ka bërë një dhe, Odeta, unë jam munduar nga më shumë nga të gjithë. Unë si tefta, pyte vetë Raimonden, aba edhe Divjaksit e thonë, se unë i kam dimuar më shumë, unë kam një burë gjerman, i cili është shumë i dashur, e do Shqiprin, edhe Monden, Raimonda, Monda, e ka dashur shumë. Edhe, kur kemi qenë në shtëpi të prindërve që shkonim, ai vetëm e poste dhe motra imja Monda, Monda zemra ime se thash pak fjalë shqipi flet. Edhe për që ponte e poste, mirëshim plash, dilshim, hanim në për restorante bashk, që kur ka marrë këtë njërin 2013-ën, thash neve me rëjnë nuk e njohi mirë. E kuptoj. Vetëm, nga thash e themet, që dy vlezrit e këti, kanë vrarë dajen e tyre, a kanë bërë burg, a janë burg, a në qa ben nuk në intereson. Nuk në, thash, me qofë sa jo e do dhe e ka marrë është jeta e saj private, i pafshat të lumtur deri në vdekje. Për tokat më zemër dhe për shpinë e prindërve, ne e dhe ja dha mundësit më të mira që ti kishte... E kam humbur një shans shumë të mirë që nuk e gjen dot më kurrë. E qartë. E dashur tefta, megjithëse ti e ke numrin e Mondës, mund të më japësh mua numrin e Mondës? Unë dua ta marr. Ta marr te ky live i im dhe të flasim. Ndoshta të kem dhe ty. Patjetër, unë jam Odeta. Për shpirtin edhe për kockat e atyre plegjve, për varret e atyre plegjve. Unë jam mundur me Odeta gjithmonë që ti mbaj bashkë dhe burri im, mirë pa jona ka përçar deri sa mrau, ai zotria jemi tani në përgjyqje, ne e fituam, tani hapëm një gjyqin tjetër, e kanë dënuar me detyrim paraqitje, në vend ne donim të apeloni me ka apeluar ai më përpara, nuk është arrestuar, s'ka as policia as një gjë. Motrën ka akuzuar dhe këtë, që unë, si tefta, në orën 1 natës i kam quar porno gocave të Andon Sotirit. Ah. Odeta, unë kam një djalë 36 vjeç. Një më fali Zoti. Kam nusën, kam dhe dy nipa. Para një muaj i gjysë jam bërë gjyshe prap. Oh, me nipin e dytë.
I varrofsha të gjitha ata që kanë pasurinë time më të madhe, unë nuk merrem me ato gjëra, unë nuk merrem me porn. Po pse sa motra jote pretendon që dy vajzat që ka bashkëtuar si saj nga martesa, ti ke dashur ti bësh keq? Nuk e di më zemrën, si njoh ato, unë për atë jo, të kuptoj që kështu dyshon motra jote, kështu dyshon motra jote. Motra ime, motra jonë mundohet mua se është puna kështu. Mua edhe vllajën e madh që kemi ndivjak, ajo ka dashur do t'i bje unë incizime, do si t'i brinu se bët i bje. Se vlaj ka prokurat, që ndirë gjyqet, kur se buri im pagoj, ajo unë dhe mbrem kur i dëgjova, thoshte kshu. Pse nuk e shdor ti, thoshte nga gjyqet? Pse? Pse nuk i thua ti buri ten, thoshte që mos paguj? Ne avokati duhet paguar, edhe buri im që dyrin këtë gjë, vetëm për të marrë çdo njëri pjesën e tyre që mos ngelin sherë, se unë jam e lumtur me këtë burr që kam, me fëmijët e mi, me këtë shtëpi. Kemi edhe një bache se kush ka marrë pasuri me vetëm ajo dhe ta morën prindrit e mi, ndo një gjë, asë një gjë. Vetëm lotë dhe edhe në lanë ngellëm neve këshu. Me shera. Që motra e madhe të leqë në në sakatoj të tërë dhe më thasha dhe ma gjie, më rëmë se unë i betohem ty si personë. Që unë nuk i njohë porno, unë i kam i natë ato fjallë të porno. Porno? Unë asë burin që e kam 64 vjeç, është shtetas Gjermanj. Në syrin tim nuk ka parë asë njerë porno. Unë betohem në Gjermania, po në Hoxha, apo në Krishtë, unë së neve me ato gjera. Unë nuk i njohë fëmijë të pajzat e ati e në nësotiri, kjo është për mua një katastrofë. Unë ju bebe, edhe do vitash në Shqipëri, do t'i drejtohem, edhe të ju do vitë. Në qofë se unë mere me porno, shteti i gjenë gjerat, në qofë se tefta veret, unë më vjenë turpa jo fjala porno, unë jam 60 vjeqe, e kam gjunin 36 vjeqe. Koha ime dhe dukimi im, mamajën e kam pasë mësu se odeta. E kuptoj. Ka eduku. Së mere unë me porno, ta pjusësh edhe netën, këto janë gjera për neve turp, fjala që ta thuash porno, që unë, kur është paqa Facebookut e imja këta, doja kërkoj shtetit shqiptarë. Në qovë se unë kam bërë, unë si a njo njerë vajzat pare, unë si a dhja zemrin si a kanë. E qartë, e qartë. E vetëm ata, e jam shumë e prekur. Që ndatë një që nuk e bëj gjumë i ratë. Unë kam shumë dëshirë në qovë se ajo e pranon. Isha la ta ha. Vetëm... është i pa disponueshëm, por do të njëftohet për tirjen tuaj. Falimderit. Kështë gjithë ta marri më vonë, dhe unë do të marrë ty më vonë. Ajo... Atë ditë data një, pra kur u bëm këtë bisedë, unë thashë, unë doja vetëm t'i qoja mesajin e mamas të ndjerës. Se nuk më tha që i thuaj Lonit, vlaj është, vlaj vajtit e vareza, të unë pasta i thashë vlajt edhe i hoqi kutit, i thashë ndizë dhe qërinj, po ajo më drejtoj direkt e monda, edhe unë betë të mesajin e mamas doja t'i ipsha, se nuk më t'ja përcjellësh, mund t'ja përcjellësh në këtë video, në këtë live mesajin motrës? Ja, mund t'ja përcjell, mund t'ja përcjell. Po. Edhe e them, që në datën 29, që pola me vlajin, që më thoshte që dhe vlaj e shikon gjithmonë të ndjerën maman, se nuk i hodhi thash një dorë dhe, se po. Ka qenë është paletra në Itali, mund doli në ndër, se i del për indër i del në ndër. Edhe më tha, tefta, tha t'ke qenë mama, këshu fliste më maja e ndjera, tha i kuj mundës, tha le t'viti e që i këto kutijat, edhe le të hapi derën nga mbrapa, që të vi agroni në shpi. Vllai është agroni që është në Itali, me nusën me dy fëmijë, që ka 6 vjetë që nuk vjen dot se është i bashkëtu si brenda. Dhe kur vjen vllai, nusja s'ka ardhur me fëmijë, u bën vajzë, u bë 6 vjeqe, djali bëhet 3 vjeqe dhe nuk kanë ardhur dot se nuk ikën nga shpia. Aba, mamaja ma tha që ti the mondës, të vi t'i heqi dy ato kutijat, nuk sa dy, po t'i heqi ato kutit. Një, po, dy... e kuptoj, kjo është një ëndër që ty t'ka dalë me raku i nënës, po ti vetë çfarë do i thuash motrës? Ja, unë do t'i the motrës që e mira do ishte të përballeshi mirë të dyja me njëra tjetërën, sy më sy, nuk është se kemi vrarë dhe kemi prerë, ne si motra njerë, bashkëtusin atë do marrë shteti masa, tjera. Po të faktën, ajo të kishte kontaktuar njerë me mua ta mëmë si motër, që është edhe më e madhe, edhe thot që është në vend të nënës. Aba, ti ishte në vend nënës, në ajo nuk ka polur këshu fjallësh si kur ajo
mi përcjell mua. Thash për te varrezat, nëse ajo e dokte mesazh që un mua ndoli mamaja në ndër që ta hiqi kutit ato vajti hoqi vllai. Aba un kisha dëshirë me atë që për gjitha këto që bisedën që ajo ka bërë ndatë një, thash i lutem shtetit, të gjithë organeve kompetente që të dëgjohet kjo bisedë. Se me këtë akuzë që ajo më ka hedhur mua, shkojnë gjërat më keq, për arsye se ndoshta i bashkëtu si del edhe mbret fare apo mre prap. Unë nuk ja njoh vajzat. As si e kanë emrin, as sa vjeçë janë, as ku jetojnë, as një gjë. Tefta, përpos, tefta, përpos gjithçka e që jeni në konflikt, unë e besoj që ti e përjeton shumë këtë me motrën, raportin që ke prishur me motrën. Se sido që ti jesh motra, është motra jote. Dhe mua vjen keq që e keni prishur raportin dhe s'keni mas i kontakt sot. Unë jam mundur gjithmonë për të bashkuar. Odeta, ky telefoni tjetër, zemra, është plot me incizime. Ti dëgjosh? Odeta, ato fjalë që një motre e madhe t'ia thot motrës më të vogël, që unë e kam mbajtur më afër. Odeta, jam fjalë aq të turpshme me zemër që dhe mashkujt, unë si kam dëgjuar, mua si tefta, s'kam pasur edhe kur mos taqa, as mashkujt nuk i thona qëllë të tila. Më vjen kejt t'i përmend se është turp, po janë, du tefta t'i bjetë gjitha. Ky telefon, ja po them që mbrëm, e kam dëgjuar gjithë natën, është katastrofë. Unë jam munduar gjithë mund t'a kem afer, dhe i kam sen, edhe mba si mbrëm u bashkitusi. I kam sen mere dhe ajde një këtu, thash, jetoj me një burë shumë të mirë. Të kuptoj. E do Shqiprin, i do njerëzit, e më do edhe mua, për atë edhe më ka marë, për mundën edhe bashketusin e saj, e ka dashur, e ka respektuar, dhe i kemi thënë, hajde t'i bëjmë krishtlindjet këtu. Fjalë të më ofenduese. Unë jam mundur gjithmonë që të pajtohemi, që të, thash, jeta ikë në majo deta, jeta është, që është jeta dhuratë, që thonë. Edhe mos t'ikim nga kjo botë, të ndarë dhe këshu me këto gjëra që ajo bënë. Kam dëshirë ta njohësh vetë. Unë do bëjtë pa mundrën që mundën ta marrë në telefon, sincerisht, ta marrë në telefon, t'i tregoj këtë bisedën që kam pasur me ty, dhe do bëjtë pa mundrën që ta fusë në një dritare dhe t'i jemi të treja bashkë dhe të flasim për t'i qetësuar, për t'i sheshuar të gjitha këto gjëra, sepse e the vetë, e the shumë mirë që jeta nuk është shumë e gjatë. Dhe është e dhimbshme që mos kesh kontakte me motrën e madhe dhe ajo të sillet në këtë lloj forme me ty. Kështu që më jep kohën për ta bërë të gjithën këtë gjë. Në Përdivjak njerëzit nuk kanë qenë gjyq që ta shikojnë kush kënde ka rrahur. Ato i ka parë gjykata, është video, unë për atë dhe ta dërgova, le të bëhet publike, nuk e kam problem. Njeriu bën gabime. Nëse unë zotrinë e provokova, pse nuk e thirri policinë? Po jo më zemër. Se ajo më ka thënë vetë sa herë që unë do të zhduk nga faqaveut, vetëm se burri im e investoj nga ana financiare. Thash, ana financiare, avokatët, bëm letrat që jo që më tokat nga emrat e prinderve, i bëm në emrë tonë se gjunata, se dini që do ikin aqë të rinjë. Ka një kur të rinjë, Odeta. Baba i 73 vjeqë, mamaja 64, nuk kanë qëndë vjetër. Edhe atje ku janë, ndoshta nuk e kanë rahatin se... Në për tërdi vjakën ajo të një prafë thot, edhe për di, edhe për me do shoqe që flasë legje, i kapë shoqe të mija. Mos i plisë një teftës, pse i plisë një asaj, ka quar vjetë, ka quar një shoqe në time në polici, vetëm pëse është akur me mua, mirë pa ajo në polici ka thënë gjëra tjera, por shëqyrë zotit, faleminderit dhe respekt policia të vjakës që nuk ja kanë marë në parasysh. Se nga ka të lendisur, me zemra, nga ka të lendisur, ti bje tefta të tëra letrat, për atë të thashë në telefon janë shumë letra, Odeta. Mirë. Qa genjeshtra, qfar mashtrim e shkatastrofa. Mirë, okej, qetëso, mundohë qetësoar, sepse të kuptoj që je shumë e shqetësuar, kështu që unë të falenderoj që të pata atë ky live-i dhe të dhash një premtim dhe të bëjtë pa mundru për ta bërë. Unë falenderit, Odeta, dhe nga anajote dhe dua që të pakten, thash se nga këto akuzat të renda. Po. Ajo me shumë akuzat ka vajtur është drejtuar gjykatës dhe për mua dhe për urdhën vlojtje. Ndo njeri ka ndezur se... Nuk e bëjnë ata kur jemi në dhe aty që jam unë me burin tre javë. Në përgjukata i kemi kaluar në vëpushimet ose në përpolici. Ka marrë urdhën vlojtje, ja kemi edhur në vlorë, ka dalë drejta, se nuk di unë me jodeta për të ngacmur dhe nuk e kam atë kulturë. Unë jetë 18 vjetë
që në Gjermani njeriu e merr dhe kulturën gjermane, po dhe kur kam qenë në Shqipëri divjak kam shumë shoqëri, më duan i respektoj kur të më akuzojnë. Mirë, unë premtimi ta kam dhënë. Kështu që do bëj të pamundur që të lidhem me motrën tënde, ta fus te live-i im, të jemi të treja së bashku me shpresën për të qetësuar ujrat dhe e ke motër, jeni motra, Arjuna, e the shumë bukur që jeta nuk është shumë e gjatë. Kështu që të falenderoj. Që të ashtu, oke, okay, Odeta, faleminderit dhe miru dëgjofshim. Miru dëgjofshim, Tefta, u boftë me mira për familjen tuaj. Miru pafshim. Faleminderit, zemra, miru pafshim. Miru pafshim. Ciao. Mirë dashumishe, kemi ardhur në fund edhe për live-in e sotëm dhe uroj që këtë video ta shikoj motra e Teftaristës, e cila i përsolli një mesazh të motrës që të jenë të dyja në një përballje. Të jenë të dyja në një përballje, por më e rëndësishme është të gjejnë gjuhën e përbashkët, sepse janë motra, janë i njëjti gjak. Ju mos haroni të abononi në kanalin tim zyrtar këtu lart tek Odeta Dume Mandro dhe poshtë të lini komentin tuaj pikrisht për këtë ngjarje që unë prezantova ditën e sotme këtu me ju. Ju falenderoj që më ndoqët, mirupafshim.